Kreu i nismë socialdemokrate, Fatmir Limaj, pati deklaruar para prakesh se nisma ka kushte për të bërë pjesë e qeverisë. Përveç këtyre tri posteve ekzekutive që keni marrë si parti, a ka ndonjë kusht tjetër, cilën opinioni nuk e dhe? Fjala kusht shpeshherë keq kuptohet, për shkak se ne nuk kemi vendosur asnjëherë kusht për poste. Nëse nisma ose zyrtarët e nismës ose zoti Limaj e përmend fjalën kusht, atëherë ai bazohet dhe ka në mendje programin, pra pika programore, të cilat janë harmonizuar dhe për të cilat do të flasim dhe do t'i bëjmë edhe publike, disa janë bërë edhe në Kuvendin e Kosovës, sot janë folur edhe në qeveri, pra ky është kushti i nismës, janë pikat programore, harmonizimi i programit, ato të cilat nisma në fakt do t'i bëj për qytetarët e Republikës Kosovës. Këto janë kushte dhe me këto kushte nisma gjithmonë do të punoj. Ndërsa për poste, ju lutem, nuk mendoj se asnjëherë deri më tash dhe as në këtë qeveri nuk ka vendosur kushte nisma.